Roma të dashur, miq, ja kur i takojmë sërish në Fake Off në këtë mbrëmje të ditës së martë, si gjithmonë me Jeffrin. Përshëndetje kolegë. Përshëndetje Eva. Përshëndetje shef. Doktori. Do të bëjmë një përshëndetje kështu se të ngelet qefi edhe nga rrethana të cilat takojnë më. Po, e kuptoj. Dhe ajo që troqi vëmendjen sot tek ne nuk është asë parlamenti apo komisionet parlament, asë një gjari tjetër. Ne vim tek ata që janë pjesa interesit ton publik, dhe më thonë qytetarët. Protesta e fermerve sot ishte për subvencionet. E, ju kishtë mbaruar karburant. Me të vërtet, si? Ju kishtë edhe në kjoja të karburantin më patë. Janë kotë fare më burit dhe të. Nuk i marrin më burë, nuk i marrin. Po nuk i marrin dot, ma nuk munden. Ja ma janë ndiqe, ndiqe, shikoj, që ta kuptosh për çfarë proteste. Ju ka dhe në kartë. E kuptojnë shumë bukur ata që kanë anëvër, thonë skeme subvencionimit. Që kush arrin? I pari, kush subvencionon, kush aplikon i pari, të përfitoj. Dhe të gjithë po mundohemi, se të gjithë po pëlqen skema e subvencionimit. Po kush arrin të lartë, të gjithë po rreshkasin, u vran këtu poshtë, u dërmuan. Ja, unë jam këtu poshtë. Ja, këtu jam unë, ja, këtu jam unë. Kjo e skema, e kuptojnë shumë mirë. Bilez, dhimë, kote po qa ka i, ta shikoj mirë të ja. Kjo e shta jo që keni aplikuar juve, që keni përfermerin. Mundi mbajnë që i kështu të lutëm, a e zmadhon do të këtë. A, ashtu. Tani kjo është skema kombëtare e subvencionimit për fermerë, Jeffrey. Ka marrë një frut dardhë në kuptimin kështu. Qa është? Ku? A ti nuk e lexon qa është? Qa dardhë e thua? E kupton? Kush e kapi pari, e? Kë kush e kapi? Merë. Tani do më thua është mua ti. Cili jam unë. E ku jetë jati? Në rishë ti dytë kë. Unë fermeri vogël jam unë, po ti që ke. E unë kam kaluar, jam lartë. Je lartë farë ti? Qa karikaturë e bugur që është, e? Kush e bërë, kujti vetë? O subvencionet, kush e ka bërë? Besoj që bujar ka për gjio? Ajve, subvencionet, shumë. Po e di qa, po themu? Pse në simbolik subvencionet, këtë loj përfiturimi duhet kemë? Po këshu, me lekë zdoj. Po që lidhje ka bytha me legët, ata për gjitën, si që shikon të ku për gjitën edhe. Urën të gjithë të fermerët të arina ti ku duhet, e? Më zbën dhe këta një dorë. Po një dorë s'kemi... O e ta dim se ju vëmë dhe ja u japëm të dyonë. Unë dorë s'kam, për e unë e kam dhenë Tigrit Tiranës dorën. Nuk, nuk mundem, Jeffrey. Do t'u japësh ti, do t'u japësh nga dy duar, po ku t'i vërsh duart, u t'i gjithësh lartë. Jo, jo, shjo zidhe një vetë. Puuu, këta mos janë duke unë gjithu që t'i vënd duart të shtynë atë. E, pra jo, për se kërkojnë në një gjërë. Au. Në sa e bu. A? Po, po kjo është. Edhe pikërisht, sot në këtë protest, u lidhe dhe me Progress Raportin për Shqipërinë, që më the ti... Goni lezo Progress Raportin. E disa dyshime kisha më gjepë. Të nëzitohesh, më Goni, të nëzitohesh. Të kërkojnë djesë publike para gjithë tyre që në ndjekin të lespektatorë. A i pesat u stalarët, më. I pash, më. Drejtë roba qepsive, Goni, të qepin kostumet për dasë. Këta tanët, e? Tonët, të tonët, gjo. Se do më baroj, thua, gjo. Kështë e fundit, gjo. Se tanët atë hape negociatat, me. Po, gjo. Po, që kostumet jenë gati, i tha. Po e tha, i madhi tha, ne jemi bërë gati, se dhe nëse erdi nusja. S'kishin këpucë, së goni, me qa këpucë të vinë, me këpucë të apur lavë. Ta një nga gëzimi madhë, së shkonë. Nga gëzimi madhë në këtë dëndurët, do vena, do e shikojnë nusjen, apo pasit do hambukë? Si pasit do? Direkte në nusja? Dhe nusja. Êshtë dhe kënë nga odhë dhe ndërkuve të këshu, dherë dhe nusja kam pak punë. Arre, po i po të mos më ambur, më paluvdo, erdi darka do të asho. E, i cikëtera, e vazhdo. Jo, jo, them... Jo, vazhdo në kënë, a i cikëtera, o pëshat, i kërë dhe dhe grajko. Dhe ndërinë si kec i shtirë, nusja jone mire mire, dhe ndërinë si kec i shtirë. Si kec. E? Te pelina i ka këta. Kjo se është gjirogastrite, kjo. E mu e dimë se vjosë. Nosja jone mire mire dhe ndëri si këci shtire. Êshtë kënga. Nuk e të kaluar atë purë. Purë, të rritëm. Ju e keni këtë, se dhe të purë, tha. Këtë purë, tha, shkallet. Êshtë malkima, jo, Jeffrey. E, mirë, fara. Urdo, shikoj. Shikoj një dashur mi që ndaj një gëzgjimin bashkë me ne.
Shqipëria ka plotësuar të gjitha kushtet e përcaktuara në konkluzionet e Këshillit Evropian në mars të vitit 2020 për konferencën e parë ndërqeveritare. Ky është përfundimi i Komisionit Evropian në një raport të detajuar ku prezanton progresin e vendit tonë në rrugën drejt integrimit. Dënimet në rastet që përfshin zyrtarë të nivelit të lartë mbeten ende të kufizuara, duke nxitur një kulturë mosndëshkimi brenda niveleve më të larta të shtetit. Strukturat e specializuara kundër antikorrupsionit, SPAK dhe gjykatat kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, duhet forcojnë ndjeshëm kapacitetin e përgjithshëm të vendit për të hetuar dhe ndjekur penalisht korrupsionin. Po mirë tashti, do më thonë, la prap detyra. Gjore, i kanë bërë. Qa shkën këto? I kanë bërë. Po detyra dhe janë bërë, mirë, po këto që është... Janë këto gabimet e vogla. Që gabimet? Do. Sepse janë disa kërkesa, ose më sakt. Ka bërë një tre kërkesa. Ato, që të ti, tre shtylla, tre pyka. Tre pyka. Tre pyka, tre pyka. Të lullit. Po. I dëgjove qa ishën e bërë? Grupi parlamentari Partisë Demokratike ka miratuar sot vendimin për depozituar brenda kësaj jave në Parlamentin e Shqipërisë amendamentet kushtetuese për zhbërjen e ndryshimeve të njëanshme të kushtetutës të 30 korrikut dhe miratimin e Komisionit të Reformës Zgjedhore, SPAK-u, që të marë përsipër evidentimin një për një të çdo deputeti, kryetari bashkie, ministri, kryeministri, kreut shtetit, krerve të institucioneve kushtetuese dhe institucioneve tjera të pavarura në raport me lidhjet papërshtatshme pra me krimin organizuar, pasuritë dhe liçmërinë e tyre dhe amendamenti 3 ka të bëjë me hapjen rrugë reformës territoriale si prioritet absolut i shqiptarëve për të kthyer jo vetëm demokracinë dhe përfaqësimin lokal afër njerëzve, por për të kthyer shërbimet e munguara dhe të shkatëruara nga një reformë që tashmë Bashkimi Evropian e konsideron të dështuar. Ra qeveria. Po si do bësh dhe këto? Do bjerë qeveria. Ti çepësh kostumin? Do bjerë qeveria, më çale sh kostumin do. Bjerë qeveria. Me këto tre amendamente që ja, me këto tre, do bëj vetingun e politikanëve. Ka e ministra, kryeministra, ish ministra, ish kryeministra. Ku do gjesh të tjera kurit? E gabim, o Luli, po tani e gjetë ti. Po lajë dhe që... Tani ore, edhe një gurë në pelë, tani që të më thënë, shko, zgjitë ato muhabetet që keme Berishën, dhe tani... U në vrikos, dje, djeve, djeve. Se kësha për asë njerë Luli në kështu. E mori, thashe, Luli, po për ma nërë, vatë. Po më shau, vatë. Nuk durojt, më. Se këli Berisha, foltore, më foltore, një shqepu lullit, edhe ky dha, dha dhe këta një kam heshtur, ta, po unë nuk do presi Berisha që të heshti 8 vjetë. E presi ta djebre, që deklarate? Bunker, bunker, bunker. E, për sa e rënd të gjishe, shko, shko, mos merë se si e tha, merë kontekstin. Kontekst. E, ka kërcenim brënda. Ka kërcenim, dhe jo. Duhet për sëri sot, se sa t'jem unë kryetari Partisë Demokratike, nuk do të pranoj të edhe në votim në asnjë forum të Partisë Demokratike vendimet qeverisë dhe institucionave amerikane kundër deputetve apo të zgjedhurve të kësaj partie. Nuk do të pranoj a lejoj akte që të çojnë në izolimin e Partisë Demokratike nga aleatu ynë strategjik dhe mirëbërësi më i madh në histori i Shqipërisë, Kosovës dhe kombit shqiptar që janë SBA. Izolimi nga SBA është vdekje e Partisë Demokratike. Rrjedhimisht është vdekja për një periudhë jo të shkurtër e shpresës së shqiptarëve, por rotacionin e pushtetit dhe normalizimin e demokracisë në vend. A si të duket nga zëri? A zëri? Si zëri të rrotu? Si zëri lulit këtu? Si lulit? Si zëri lulit këtu? Ka po lulit në jemi këtë gjuha të nërshë. Po qa është? Por kush është këtë gazetari që lezoj këtë? Mondi, të meren masa kush autorizon këtë gazetarin të lexojmë me atë lloj intonacioni? Me ëmbël në mund. Lexoj ti gazetar, lexo thjesht. Lexo më thjesht. Si. Ç'është ky zë kërcënues? Se shfrytësoi Berisha. Tremur? Po tremur nga kjo. Po sa ka fal. Si, është tremur vërtet. Se ta thash që kanë një tekst. E, po a thaj që nuk negocion kush non grata me Amerikën. Ka një gjë brenda o Jeffrey. Po, pra, shtaj muhabeti, shtaj i lart, sateliti. Po faktikisht se më thejë ti që... Të vura dhe tani, gjatë kohë si komentoni, më thejë që Luli nuk ma mbush shumë syrin. Si, duhet një drejtues i ri, më thejë kujdi unë. Jeti për një drejtues i ri të PD-së... Po më mirë, o në satë... Se mos ta lëmë të aprovoj njërë vetën këj pa Berishën?
Mos u bëj dhe ti pjesë e komenteve e llafe që lëshon lart dhe poshtë ai Blendi Fejziu. Ço çfarë thotë Blendi? Blendi Fejziu. Blendi Fejziu. Se dëgjove? Jo. Ë? Jo. Po kush është ai njeri? Ç'ne ai do flasi për Lulin? Ka inat Lulin ai. Ai e ka inat Lulin. Po na, e di. Po ka inat edhe ti marrësh të keqen o. Ha më të lum. Ja të keqen ti marrësh. Ka vetëm një mënyrë për të testuar çfarë ndodh në Partinë Demokratike. Të provohet me votë. Kush ka numrat drejton Partinë Demokratike? A do të më pyesësh mua, se unë po them të çesh ngar. Po më pyete mua, të gjehet një figurë tretë. Le të provojmë një tri. Thash, "Ja, ma lare, lare. Na vazo të gjejmë të gjej figurë tretë." Ku ti gjej? Dali kundër Lulit këy. Da figurë të tretë. Pa fon aty në emër, çfarë? Nuk ka zot këta televiz, vetëm si e tha, vetëm unë e frikos se dëgjoj Luli këtë. Duhet një tretë, jo po një katërt, i pestër, ha. Nuk kam ndërmend të largohem, vetëm nëse Zoti vendos ndryshe. Po pse merr Zoti me PD-n, thua? Çfarë thua? Po i kanë program. E di Zoti që e më që ta, ore, o Gjefri, nga thuaj në i fjallë o burit e të. Ure, sa ti eshti, sa ti do mbash partinë, unë do mbash. Tha Zoti. Po kërë të kam fjallë? Tha këti. Po, rria, po të duhet në i gjaj, dhe të. Ti vetë? A, gro, sa të thela. Edhe ti flet me Zotin, a? Si, pi kafe shdo në natë. Qa fjallë? Sa i të kam fjallë? Më ke thëmë, po më ke thëmë për Edi Ramën o burit e të. Se për këtë duhet? Ajde, gërë. Si e humba. Mirim me këto gjarat e vogli akon. Si e humba, o Gjefri. Po pse flet në dorë, po folder. Arruva fare kush është Zoti tek ne. Të këshim bërë shërë këta demokratët të Komisioni Ligjeve. Ty. A? Ashtë me dyrë të mbyllur, aty. Ja, ishte në dyrë këj më i forti i PD-së. E di kërë ka më të fortin për dëja? Ku ka të fortin? Ka këtë gazbardi. Gazbardi. Që në zërë gazi? E di si uzu me atë Ermonella Felajnë. Për i shkon gazi të në zërë? Ua, Gjefri. Shiko, është i shënjës e Luanit. Që është një është, se di unë? E di një se, vëtë kime tre mua. E di një kërë, në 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 kërë, Si mund të ajit të flashtë është me një zojnë, mëre? Ku mere veshë? O gazi, kalma, quiet. O gazi, Tekerizi, gazi. Piano, gazi. Më let. Po më ambëllë, mo. Se të bërë si aji këngëtari, ki tha i kape këtë notën lartë, ta se pa partiturën. E kape. Shiko ta, unë këta këndoj gjithë dhe këngë, po këta nuk mundem tha se refreni kap një notë, a i klarë tha sa kam frikës e dhijes. A i kemi e një për dasma, po. I thoshin, ditë këndosh, kam dhijer në tre dasma, po. Ej, ma konstruktiv, me këllër dhe fatë, edhe njëzit ju kuftojnë. Dhe jo banalitet. A, bradash. E, tani. Figurative dhe më nëtë. Na qatë drasat. Kishte folë edhe ti çuni nga Lushnja. Po i lezeçëm këtu, po. Jo mirë, është Goldi po mua vetë. Ja dëgjoj çik. Me këtë ligj u dha qyesi një çorape leshje veshur behar që është grisur në gishtë. Pra ku është ajo hierarkia e ligjeve se për këtë po luftojmë, për këtë duket se jemi edhe këtu. Mungon hierarkia e ligjeve. Si ka operuar kjo? A ka operuar ndonjëherë? A ka prek ndonjëherë konflikt interesi me ligjet e tjerë? Me digasterë, me ministrit e tjerë që ka pasë për të kontrollojnë qërapët e leshë në beharë. E veshë në beharë i kanë dalë gisha, po se nga do aeroset ajo më të... Shaf. Kërë me ndonë se gëndë veshëm gjithë të mane. Shaf shprejë, e qa këtë do shprejë ti, mërë burë. Po e tha mira i atje që
Lushnja është në krizë leshi. A krizë leshi? Pa ne e përmendë. Vjen të diskuton tani për leshi. Pala me djali. Edhe, çfarë duhet këtë parasysh një njeri, sidomos në këtë kohë? Jo në këtë kohë, por në çdo stin të vitit të Jeffrey. Duhet të forcojnë imunitetin. No? Bravo. Në këtë kohë pandemie, pa tjetër, duhet të kemi një imunitet të fort për t'i bërë ballë koronavirusit dhe çdo varianti të ndryshëm. Kupton? Dhe zgjidhja më e mirë për të gjithë grup moshat është vitamina C nga Fortex. E kombinuar me zinc dhe D3, minerale këto shumë të rëndësishme për organizmin ton. Kombinimi këtyre elementëve bën këtë suplement zgjedhjen e duhur për fëmijët dhe të rriturit që duan të rrisin mbrojtjen imunitare. Mos harroni, rrit mbrojtjen imunitare. Gjithashtu, ju them se vitamina C nga Fortex largon viruset, pakson ndjesinë e lodhjes dhe rikuperon shpejt në rast sëmundje. E keni të paketuar në bustina pluhuri, të cilat mund të pijen lehtësisht dhe janë shumë të shijshme. Vitamina C me zinc dhe D3 direkt nuk duhet të mungoj absolutisht në familjet tuaja. Gjatë gjithë vitit. Po dhe sidomos në këtë kohë alergjie që duhet me pa tjetër. Shkëputemi për një moment. Publicitar dhe takojemi në pjesën tjetër. Ajo që është më interesante, çmimi letrar i vitit në Spanjë, që na troqi vëmendjen dhe mua dhe Jeffrit. Çfarë dhe... të troqi mu? Çmimi që dha në Spanjë. Le më Spanjën ti. Edhe ana shkalon zgjedhjet në Kosovë. Kush janë shkaloj? Po ti o që nuk i zënë. Jo, kush fitoi zgjedhje lokale? Kush fitoi? E kush fitoi? Po kush fitoi? VVV. Jo, ja. W-ja. I mori të gjitha? Po të gjitha. Ama mos ja futbol. Ha? Po fletë populli ose ka ju në bërë. Po e kështë foli që do marim... Të tëra... Do fitëm gjithë komunat... Të tëra... Ha? Të tëra... Dë gjojë më... Gjosët i kemi të mdo, thuaj se në të gjitha komunat. Thuaj se në të gjitha komunat. Në të gjitha komunat. Në të gjitha komunat. Duhet t'ja mësyjmë e t'i fitojmë 3/4 e komunave. 3/4 e komunave. 3/4 dati i fitoj dhe vëvëja? Për qarë thua, më? Qa të mundi? Së pas ka fituar asë një. Se të djelë, më? He, më, s'ka fituar asë një. Po duro, më, balotajje. I ka fituar për DK-ja, LDK-ja dhe AK-ja, thua. Po jore, më. Disa nga to, kër tjerët i kanë balotaj. Po në balotaj ja bëjmë bashkë ata tre tjerët i afusin del zero fare e kërë. Kujt i afusin, më? Qa thua më mërë? Po duro, që të them gjithmonë duro, duro. Këta treni bulgar, treni bulgar. Kjo e, kjo u përdorë në Kosovë, thënë tani zjerë lokale, sistemi i treni bulgar. Ti japun t'ju atë? Po, edhe, edhe atë mbrapa. Atë mbrapa e më këtu. Me euro është ajo? Me euro të dhe hide flet nga diku. A qarë, thënë? E masive? Si se dhije këtë? E nuk e dhije, po, pa da më të gënjë e tyë. Ti e mëzuam në atë 3 milion? Jo, do këshu. Jo, jo, jam a i treni me e i thes mjëllë dhe i këtu tje. Ka që i thes mjëllë, është mirë, bëm petë dhe aknajë. Sepse, do më thuash një ndërgova... Sonin? Jo, jo, ndërgova Sonin. A? Ndërgova Linditën. A? Edhe, shiko si ka pjotur, treni bulgare dhe qa thonë, ja. Gjatë zgjedhjeve të 2017-s në Bullgari ndodhe fenomeni i cili u emërua si treni bullgar. Edhe në Kosovë gjatë zgjedhjeve që u mbajtën ditën e diel u tha se ato ishin sipas fenomenit treni bullgar. Pyetja është, po në Shqipëri, cili tren ka kaluar? Trena ka kaluar shpejt i forcës, mund ta kapim ne. Në Shqipëri ja, amerikan do kaloje. Amerikan, ka tjetër. Tu ta kalon treni amerikan. Shqipëri ka kalu treni rus. I? Rus. Treni rus? Po. Pse? Sepse gjithë politikanë tonë rusi i komandon. Dhe Beogradi. Në që do të ndohë? Që të vinë ata, pas taj të provojnë. Poplë nuk do rejë e dorë kryqë. Se ka provu rusi edhe me Ertera, edhe me Beogradi, edhe Serbia ka provu me... Qëtë me Dibran, qëtë me Kuksian, qëtë me Tiranën. Cili është parashikimi juaj? Parashikimi jonë të shkrijet kjo pjesë politike dhe pas taj të shpëtoj. Të shkrijet treni? Që nga basha që është i imi, që kam shumë mikë. Dhe deri ke majtë më tjetëri. Edhe aji është i lidur me rusa? Sigur që po. Më lidhët e në vej, më lidhët e basha. Por Shqipëri cili tren ka kaluar? Por nuk e di për sa treni ka kaluar për në rusë, marrë dhe shish. Isha Allah e kalen mi në ato. Nuk zirë në Serbi.
nuk i ke Serbi. Inshallah nuk i përpëmur Serbi. Rrëf Kosova, rrëf Kosova, rrëf Shqipnia. Neve sat kemi këte qeveri, do t'a luem të peleku, o, do t'i manipulojnë, do t'i bjedhim, o, do t'i blejmë. Tëpte kanë qep tjenë Mosiki Karike në Menderja. Mosiki Karike? E, Mosiki Karike në Menderja. Se po t'i një Karike në Menderja, do paguajnë qimin e kokës, përsa se kam bjedhë aq shumë sa nuk më vakino njerë. Këto është një shpenduri për gjitha gjenët, manipulimin e votat, për gjitha. Gjitha janë skandal, gjitha skandal. Manipulimi këtu bëhat në çdo lloj zgjedhësh, manipulim i papam në herë. Çfarë duhet ndodhi? Çfarë duhet bëjmë ne si popull? Ndodh ajo që është normale, që është normale, zgjedhjet bën paqësorë, jo me manipulime, jo me vjedhje votash, jo me pagesa të ndryshme, domethënë që bëhen për vjedhjen e votave, kjo është ajo normale. Rrahet populli me 5000 për votë, kjo s'është e lejueshme. Është fatkeqësi. Tu kalon treni sërist. Ajo e ka kamuflu gjithë Shqiprin, po ja merë frimën. Ja për fatë keq, pak media e përmeni këtë gja. Dhe ata që dalin demonstratë atje, që unë i përshëndes, por më vjen keq shumë, se vetëm kërkojnë të nga bëjt këtë Edi Rama, nga bëjt këtë. Që kërkojnë prej Edi Ramës, kur 8 vjetë resh s'ka bo asë i jo. Vetëm ka gënjër, ka manipuluar, dhe aje thot vetë që unë nuk jam politikan. E si jam politikan do të thot që mos menoj për politikat e ndryshme që i duen ekonomisë shqiptare dhe jetesës shqiptare, dërënzve, arsimit, bujësis, të cilat i shkatu. Jam misionar. Qëfar misioni ka aje? Pse se ka thënë asë njëherë? Ashtë misioni për të shpërzën gjithë shqiptarët. Po këtu tek ne cili tren kalon? Këne kalon jo treni bulgar, po këtu kalon e treni grek. Nuk ka tren që s'kalon Shqipëri për punë zgjedhjeve. Që një fjalë, popull duhet përgatitet, se edhe zgjedhjet tjera ai ka të marrë. Kush? Rama. Parashikimi juaj. I parashikimi im e i gjithë popullit. 2030, 2060, ky popull. Po çfarë duhet bëjmë ne? Populli. Atë fjalën që tha Sala. Çfarë? Vetëm revolucion. Nuk merr pushtet pa gjak. Qysh? Ha? Oficeri liruar, duke. Më lindita. Që shkëmë në të mërët revolucion, pa revolucion? Që janë këta të rinë, që revolucion? Po, djali i ri a i edhe... Me ndjen për luft. Ne sot në hap, dita e shile për negociatë, ata i thotë revolucion. Revolucion, e ikut. Që paske pse këshu ka thonë i madhi, unë jam misionar, se jam politikan. Po, dhe këto që po i bërë kotë për ju. Si misionar. O Gjefri, ata thema të lajmin, atë për çmimin e Spanjës. Po më thore. Çmimi i letërsisë për vitin 2021 në Spanjë e fitoi një grua. Shumë. Ha? Një kabër. Një grua, por kur utroi çmimi vajtën e morën tre burra. Jo. E kokë me babi. Shikoj, shikoj. Një grua fitoi çmimin letrar spanjoll prej 1 milion eurosh, por doli që ajo ishte në fakt tre burra. I shkon ato tre burrat. Ajo është ajo gruaja. Pse? Këta tre shokët kanë shkuar te një roman dhe vun një emër me kontratë, vun një emër X-ja. Thon, dhe kur shpall fituesje, i fituesi vitit fitoi kjo gruaja. Por që kjo gruaja nuk është. Po mirë, kjo do marr. Pseudonimi këtyre treve, ha? Do japim pjesë edhe kësaj gruas. Idiot, idiot, po nuk ekziston more Jeffrey kjo gruaja. Po ka një emër me një noftë. Anonimat? Anonimat. Jo, që anonimat. Pse do një më një emër, ko? Jo, mirë. Po, Laskaridi, Laskaridis. Për shumë. Po. Greke. Hadi gjeti. Të presim fitusen. A? Kur dalin. Po, dalin tre bura, erdi gruaja. Tre veta ata, duke u tundur. E kuptove, Gjefri? Ashtu. Që më the mua, pse zvajte ti tek 007-a, Gjefri? Në premjera? Në premjera filmi. Duhet, nuk shkova, mërë, dhe qatë do dua unë atë, ha? Po të takon. Ose nuk jam elit, mërë, Gjefri. Po si jam elit, më do të jesh elitar. Unë si jam elit, pëse je elitar ti. Si që jam? Ti vetëm e atë ka heqin elitar, ngellesh po elitar, jo. Si e elitar? Si jam unë elit? Nuk je elit, Gjefri, nuk je. Tre veta e mene që se mi elit, unë ti dhe aji, madhi. Se da i se shë elitar. Mirë, shkatë. E pjoti Erla Mihili. Tek Erla Nau. E. Para një
javë u organizua premiera e filmit James Bond në Tiranë. Nuk ishit i pranishëm. Pse nuk ishit i pranishëm? Pse do të ishte pranishëm? Ishte gjithë elita e Tiranës, ishte kryetari i SPAK-ut. Unë jam elitë, unë jam katëmarë nga Soreli, nuk jam, nuk i përkas elitës. Jam. Nuk ishte kryetari i bashkisë. Unë jam një cop katunari, 198 cm, kështu që unë nuk jam elitë, ta kam fjalën. Unë jam një katunar Soreli, kështu që nuk i ndjek këto evenimentet mondane të qytetit, çajmave të tjera tani këtu se elita janë të rëzi. Kalojmë te e po se i kishte thënë që kështu për shkak ishte frak Agoni. Jo, ma jo, s'është puna për frak, pra frak ka, s'ka nevojë fare për... Po sepse ky edhe është quajtur ky ministri i krizave. Ky kë mandat i kaloi vetëm me kriza më buri. Kriza po, kriza. Po të ra do ta kalosh. Ne shumë e kemi me këtë nivel, filluam përsëri projeksionin e riuljes në basi kryem operacionet e nevojshme për tërmeti, erdi pandemija, pa tjetër u detyruam të ringrejmë kurbët. Prap kemi një projekcion për julje, me ndimin e Zotit që mos na sjellë kur më tërmete dhe viruset tjera, se këtë të janë punët e Zotit, se pasaj këto tjera janë osheja, keshi dhe këto tjera janë punët e tokës, jo plotësisht, sepse ne varemi shumë. Ju e keni silësuar vetëm si njëri unë e krizave, Zotit Kryeministri. Jo, unë se kam silësuar, po kur të bje do ambash, se për dyshe për qaj si të ajo fjala popullore, ira drurit u qa, ira gurit u thyre, ira njeri u dhe mbajti. E mbajti, po. Ja dha drurit të tha, ja dha gurit të thyje, ja dha njëri u të mbajti. Merën qik telefon, mundi, merë pak ramën telefonit të ojmë të agronë një këshu. Që ta korrigjoja për këtë që tha. Që një dhe thonë? Ja dha, i tha, ja dha drurit e qau. Jo drurit, drurit e thau. Jo, nuk e tha. Guri u qa. Ore, o mundi, jep edhe njerë mundi, mos zhjemi tani, se është edhe zëngë profesionale. Ira drurit u qa, ira kujt u thyre, ira njëri u dhe mbajti. Më falë. Të shkoj korrigjimi im? Më falë. A? Më falë. Ja, pra, mund t'i mere në telefon ramën. Thoj, nesër do dalë është ta për një shtorë. Qo këtë qunin e vruzit? A? Që ta thot, e qësit? Ti thot qunin sullo ose shkot sullo a nuk rrë? Jo. E, më shumë e mirë. Por e rëndësisht me është, këtë, ose aroni. E rekomanduar për të gjithë grup moshat vjen pranysh vitamina C me zinc selen dhe D3 direkt. E paketuar në busina likuide që mund të pihet lehtësisht dhe është shumë e shishme. Formati 200 për fëmijë dhe 500 për të rritur, ajo nuk duhet mungojnë familjet tuaja. Gjatë gjithë vitit pasi ndihmon dhe kundër alergjive stinore. E gjeni në çdo farmaci. Vitamina C. Shkëputemi për më publicitet, pas sa kalojmë tek pjesa e tretë, pjesa e çuditërave. Jeffrey, do më thuash arsye në vërtet pse ka ardhur nga Amerika në Shqipëri. Si jam vetëm unë, o zonë. Ne kishim vite që punonim në Amerikë si një grup. Ashtu. Edhe ndavëm detyra, dy gjonë. Ashtu. Dhe nuk do vinim tërë për njërë që mos binim në Shqipëri. Si diversantët të kone e në verit. Bravo. Do më ti je një agent Amerikan këtu. Jo, je shqiptara, roba. Për interesat e Shqipërisë. Si quhet partia juaj? Shpresa e Shqiptarëve. Ha? Ose ishte një zotri profesor, po e dija unë më që... E thira unë... Ti thira dhe demaskoj shqiptarët, po e të vërtetat, dhe gjojë më ishte të këtëra kipi, marë bërë dhe... Po yllë dhe i thash, do të marë se zben në... Unë jam me mision, jam miru kryesor për 29 vjetë në Amerikë. Unë jam plagos të reherë për qeshe komptare për Amerikë. Dhe duhet të kuptoj që unë jam në vendin e dur, në vendin e dur, dhe unë jam e person që kam bërë president Berishën, kryeministri që ka këtë vendi këtu, që janë gjallë. Unë e kam të rritur, por nuk është kjo kohë, duhet bisojmë gjera tjera, po, unë kam të rritur Rami Salin. Po kjo është rëndësishme. Rami Salin, Thodore, e kupton tje, bre? E kupton tje, unë. Po mirë, ti me këfletë shërozin telefonin që të kam vure unë. Si më dhe? Që shtë du të ishte me këflasë. Edhe ty të merë sekretari Amerikani shtetit në telefon në çdo një orë? Po, goni, ta di me këtë të beshë. Jo, dakor, po kam fjallin që aji sekretari Blinken e, di që ti jeme mua tani në emision këtu? Pa di kur fle, kur ha, kur ashtë. Qarë thua, më? Po, qarë thua ti, goni. Edhe me uturak, më kur e? Uaaa, qarë, po di gjëtë se që nga dhe kuj, pra ndaj, po njësoj një program kemi. Po një program kemi. Po e them,
punoj në vendin du dhe sekretari që është sot, ai shoku im. Sekretari Blinken. Yes, sekretari Blinken. Ju e kini. Blinken e di un ku ndodhem dhe bën po thuaj çdo një orë më bën telefon ku ndodhem. Sot për sot. Ju flisni. U flas për shtetin amerikan me presidentin Blinken. Ne kemi sjell ushtar. Sekretari Blinken. Ai është prapë ult. Prap ka një detyrë tjetër. Ka një nivel më sekretar sot është një sërsesh. Ne kemi sjell ushtrin amerikan. Ushtrinë. Nuk është NATO. Janë amerikanë. E, amerikanë sigurisht. Ta, ta kanë kontrol. Keni sjell ushtrinë amerikane këtu dhe ne nuk e dimë. Po ylli. Ha? E kupton apo? Jo, jo, në rregull, po. A ju amerikanët keni bërë dhe burgun e Reçit? Po ku t'ju fusim? Po ky mor burr. Po ku t'ju fusim në Spaç? Prap. Ha? Do një kush të ogoni. Për çfarë më dëgjoj se u shokova? Shi u shokova. Ne kemi prej 100 ditë me burgun e kemi bërë gati. Burgun e Reç është gati i mbrekullueshëm. Me syngjer, të mos vriten, kur të dalën në korridor, të rrinë njëri me tjetrin për spillën e keq që ka bërë njëri tjetrit. Se deri këtu do shkojnë. Edhe këtë ramën e futin thua? Shumë shpejt. Kush është ai? Nuk kam Edi Ramën, nuk kam. Edi Ramën e kemi të fundit para se të bëjmë qeverinë teknike. Të fundit është vendosur Edi Ramën. Pra shumë se ne nuk duam rrëmuj. Të gjithë janë në listë. Janë në listë. Edhe ai kryetari bashkisë, ai ignorant i çkeni juve, është në listë. Elon Velia nuk ka shkolla asgjë më. Ai është rrugë, turpi ja. Botës të keni një kryetar bashkie një ignorant. Iku dhe tigri Tiranës. I thash të mos e thua. Po që më pa shkollë ki më burë. Po i thash mos e thua këte më burë. E mirë bëri që e tha. Mirë bëri që e tha dhe dhe. A, Erja Velia. Dire si diplomën. Si e nëzore këte më burë. Dire diplomën. A? Ja ma e ta shumë. Ja. Sa e reporosit. Edhe merdi shumë i natë që Yulli nuk e respektoj sa iku nga studio. Realisht, që me ndoni me 2-3 fraza, që me ndoni për njëri tjetërin jo? Selami. Po më bëti të rgojnë që. Da, i dhe mi. Di më ullë rgojnë. Mi e profesor. Misioni po... Po merëm... Kështë mision të kështë. Nuk jeshtë kështë. Jo, për... Që ose e bërë i qëllimi... Faleminderit shumë më. Ka merë këtu. Faleminderit shumë. Unë vazhdo dhe pak minuta. Për emision, bëllë si ta kështë shef, kjo është emision qeshëra. Arove dhe këte. Edhe këte. Jo, hartën e madhe të Cipris. Pra, nuk e doni. Falenderoj shumë. Ke more pjesë. Lexuesi, kështu shikuesi është i qartë. E betë qëllimisht. Seria të afroja atje. Ky televizor është qeshrak dhe ky dynë. Faleminderit. Regjia ndihmon për edhe maskoj. Pas një javë bëj. Po, televizor. Faleminderit. Ky është qeshrak. Faleminderit. Profesor, arruat ujin. Arruat ujin tuaj, keni ujin tuaj dhe shiko telefonin me... Mos të mori Blinken janë në telefon. Shiko telefonin me Blinken. E, po pse këshu në vrikoseni ju Amerikanët? Bravo, E arë këshu në vrikoseni? Po që qik të nga cërnërsh për... Ore, e di me këtë të besha për... Me një idiot, si puna jote. Ashtu? Po, idiot je. E, ta themë sy. Ja, unë ta ledhe emisionin natë e mirë, këj ishte Pekovi për qatë. Wow, ka qishte? Për di janë gjitha fondi pas më përzeti më. Kë ishte gjithka për këtë mbrëmje të dashurmi, që le ta kemi radhës nesër, që do të drejtohet nga krye mjeshtri i fjallës i batutës, Jeffrey Zenelson, që vjenë posaqërisht ka arë nga shtetet e bashkuara të Amerikës për të shpëtuar Shqipërinë dhe Shqiptarët. Natë e mirë, profesor. Si punë mi shkruar, natë e mirë. Natë e mirë.